duke u ndalur gjërësisht tek konflikti mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit. Është e rëndësishme që të sqarojmë se lindja e mesme mbetet një rajon me sfera influence ku aktorët kryesor janë Washingtoni dhe Teherani. Kësaj shtete dhe organizata të ndryshme priren që për interesat e tyre të kenë aleanca me njërin apo tjetrën palë. Kjo përfshin qeverit, grupet opozitare apo edhe grupimet terroriste. Aktualisht aleatët më të fortë të Shteteve të Bashkuara, sikurse ndjekim edhe në hartë, janë Arabia Saudite, Bahreini dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. Ndërsa Irani nga ana tjetër njihet për ndërhyrjet në Irak, aleancën me Sirin, si dhe mbështetjet që tregon për grupet terroriste në Yemen dhe në Liban, ku respektivisht janë rebelët e Houthit dhe ata të Hezbollahut. Përmes këtyre aleancave, palët janë përfshirë vazhdimisht në tash të quajturën proxy war, që nënkupton një përplasje të vazhdueshme, ndonse jo të drejt për drejt. SBA ka një numër të konsiderueshëm bazash toksore dhe ajrore, por edhe detare, ndërsa shifrat më të larta për personel ushtarak, sikurse tregon edhe ky infograf, stacionohen në Afganistan, ku janë rreth 14.000 ushtar për të vijuar me Katarin dhe Kuvajtin, nga 13.000 secila, dhe Irakun me 6.000, kështu me radhë. Gjithsesi, kjo hartë nuk pasqyron edhe zhvendosjet më të fundit, ku besohet se në lindjen e mesme ka edhe 5.000 forca shtesë nga Shtetet e Bashkuara. Amerikanët janë padyshim superfuqia më e madhe ushtarake e botës, edhe po të bëhet krahasimi, shifrat tregojnë se Irani mund të jetë konkurrues vetëm në aspektin e flotës detare, që e shihni në linjën e dytë me 398 mjete ushtarake të këtij karakteri, ndërsa Shtetet e Bashkuara qëndrojnë edhe këtu më lart me 415 të tilla. Forcat ajrore nuk kanë të krahasuar, ku amerikanët posedojnë mbi 13.000 avion luftarak, ndërsa Irani diçka më shumë se 500. I njëjtë është edhe krahasimi për tanqet dhe makinerit e rënda toksore, ndërsa sa i përket personelit aktiv, SBA ka një ushtri gati 2 herë më të madhe. Por duhet thënë se edhe Irani nuk mund të konsiderohet si një peshë e lehtë, si një shtet që ka mbërritur shumë pranë zhvillimit të armëve bërthamore, e së fundmi ka braktisur edhe paktin nuklear të vitit 2015. Por, çfarë ka ndodhur së fundmi? Tensioni ka rilindur që prej momentit të vrasjes së një kontraktori amerikan në një bazë ushtarake amerikane në Irak, në 27 dhjetor nga milicë që mbështeten nga Irani. Kjo bëri që amerikanët kundërpërgjigjen me sulme ajrore, duke vrarë 10 antar të këtij grupimi vetëm 2 ditë më pas. Milicët mëtej më sy në ambasadën e SBA-s në Bagdad, një lëvizje e cila e i nervozoi së tepërmi amerikanët. Për shkallëzim më i madh vjen në 3 janar, kur presidenti Trump urdhëroi vrasjen e generalit Qazim Sulejmani. Ky i fundit konsideroi si dora e gjatë e regjimit që orkestronte sulmet e Teheranit jashtë kufive. Në varrimin e tij morën pjesë mbi 1 milion persona, ndërsa hakmarrja erdhi vetëm 12 orë pas ceremonisë mortore. Irani ka bombarduar 2 baza amerikane në Irak, shumë pranë Bagdadit, një lëvizje që përbën sulmin më të drejt për drejt iranianëve mbi SBA-n, që prej marrjes peng të 40 diplomatëve amerikanë që shërbenin në ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Iran në vitin 1979. Ende nuk ka një bilanc të qartë mbi impaktin e kësaj goditje, ndërsa pritet që zyrtarët amerikanë të japin versionin e tyre. Mediat kanë shkruar për dëmet konsiderueshme të pajisjeve ushtarake dhe për 10 viktima në njerëz. Gjithsesi, kjo do të duhet konfirmohet. Shumë analistë kanë folur për një përplasje të mundshme ushtarake mes palëve, por pavarësisht për shkallëzimit, as SBA dhe as Irani nuk kanë patur një deklaratë formale për luftë. Tashmë topi ndodhet në fushën amerikane dhe ekspertët paralajmërojnë se Washingtoni dhe presidenti Trump mund të vinë me një kundërpërgjigje të ashpër. Por, pa folur në avans, më mirë le të presim për zhvillimet e orëve në vijim. Ajo që mund të themi për tani është se bursat ndërkombëtare kanë patur një tronditje të fortë, diçka e kuptueshme, kur trazohet një rajon që ka mbi 65% të rezervave botërore të naftës. Detajet i ndjekim me kronikën. Sulmet e së mërkurës ndaj bazave amerikane nga Irani bën që të gjitha bursat aziatike dhe ato europiane të hapen negativisht. Tensionet gjeopolitike në lindjen e mesme rritën vlerën e metaleve të çmuara në bursa.
Çmimi i arit arriti të mërkurën niveli më të lartë të 7 viteve, duke u shitur me $1.610 për oncë. Argjendi po ashtu u rrit me 1,18% nga dita e kaluar, ka për vlerën $18,4 për oncë dhe platini 5,4% preku cako më të lartë të 2 muajve, duke u këmbyer 20% më shtrenjtë brenda javës, apo me mbi $8.460. Ekonomistët thonë se konflikti mes Iran dhe SBA-s ka pak gjasa të përshkallëzohet seriozisht, pasi nuk do të ishte në interesin ekonomik të asnjërs palë. Detajet të reja vijojnë të zbardhen nga vrasja e regjistruar një ditë më parë e biznesmenit Kastriot Reçi ditën e djeshme në Rëshen. Më shumë detaje do të na i sjell kolegu Elvis Ila. Elvis, përshëndet, çfarë ke mësuar për dinamikën dhe hetimet e këtij rasti? Vijojnë kërkimet në lidhje me autorët e ekzekutimit të 47 vjeçarit Kastriot Reçi. Deri tani janë shoqëruar në polici disa persona të cilët po merren në pyetje në lidhje me këtë vrasje që ndodhi ditën e djeshme, por ende nuk ka asnjë person të ndaluar në lidhje me ngjarjen. Sipas burimeve në vendin e ngjarjes, por edhe nga dinamika e grupit hetimor, bëhet e ditur se Kastriot Reçi në momentin kur është ekzekutuar ka parkuar makinën dhe është drejtuar për të hyrë drejt lokalit të tij në qendër të qytetit të Rëshenit. Ka qenë bashkë me të Vellan, por e ky fundit ka hyrë disa sekonda më përpara brenda lokalit, ndërsa Reçi ishte ndaluar duke biseduar me një grua dhe sapo është ndarë prej saj është ekzekutuar me një armë, pra me sniper, duke gjetur vdekjen me njëhershme pasi e ka kapur një plumb në pjesën e krahërorit. E qartë, Elvis, unë falenderoj për detajet në të fundit. Faleminderit dhe juve. Mirë, shikues nderuar, të 18 atentati mafioz në Rëshen ndaj Reçit nuk është i pari i këtij lloji në vend. Ai pason një seri ekzekutimesh mafioze të pasbardhura dhe të trashëguara që nga viti 2019. Janë të paktën 15 atentate që kanë elementet e krimit të organizuar. Atentati mafiozis së martës në Rëshen ndaj Kastriot Reçit, i dyti për këtë vit, pason një seri ngjarjesh mafioze të ndodhura në vend nga viti 2019, ndërsa shumë prej tyre kanë mbetur të pasbardhura. Gjatë vitit të shkuar, nga 57 vrasje, të paktën 15 prej tyre janë kryer në mënyrë mafioze, ku krimi goditi edhe njerëz të drejtësisë. Grupet kriminale vran avokat Ravik Gurën, ndërsa u krye atentat me armë dhe tritol ndaj 2 prokurorëve, Arjan Doja dhe Albert Kuliçi. Nga vrasës profesionist u ekzekutuan ish policët Santiago Malko e Arben Bilali, duke vijuar me vrasjen e Ferdinand Polis dhe vëllezërve Bilali në Shkodër, apo edhe atentatin ndaj Armando Sulejmanit, i njohur si Çipuri në Vlorë. Atentatet mafioze vijuan edhe me ekzekutimin në Lushnjë të Besmir Hidës dhe Enver Boriçit. Në ditët e fundit të vitit që lam pas, ju bën atentate mafioze Andi Zylyfit dhe Ardi Turuçit në zonën e Elbasanit. Nga plumbat mbeti i vdekur 23 vjeçari Zylyfi, ndërsa sipas policisë viktima kishte lidhje familjare me 2 personat që kanë mbetur të vrarë në një atentat në Bradashesht e Elbasanit në fund të 2018-s. Në nisje të vitit 2020, krahas vrasjes me sniper të Kastriot Reçit, një tjetër 47 vjeçar u vra pranë biznesit të tij në Tropoj nga autor ende të panjohur. Guxim Gjyryqi u ekzekutua në hyrje të lokalit të tij, ndërsa njihet për lidhje familjare me ish shefin e Komisariatit të Policisë së Tropojës, Fatmir Haklaj. Zbardhja e 2 atentateve të ditëve të para të janarit dhe vrasjeve të tjera të pasbardhura nga viti i shkuar, duket se do jenë sfidë për policinë shqiptare. Organet e rendit dhe të drejtësisë deri tani kanë qenë të pafuqishme në zbardhjen e këtyre serialeve me 10 viktima, duke shtuar dosjet e arkivuara të ngjarjeve pa autor. Nipi 16 vjeçari bashkëshortit dhe 2 shokët e tij kanë pranuar në polici vrasjen e 50 vjeçares Drita Saliaj në Gjerbës të Mallakastrës dhe kanë shfaqur pendes. Ndërkohë sot në fshat, ndërsa pritet zhvillohet ceremonia marrëthore, fqinjët dhe familjarët e viktimës kërkuan dënim të rënd për 3 të rinj të cilët njiheshin si problematik në zonë. Për më shumë detaje do të kemi në lidhje direkte kolegen Inelda Valja. Inelda, të përshëndes, është padyshim një krim makabër, çfarë ka ndodhur konkretisht, çfarë i ka shtyr të rinjt drejt një akti të tillë?
Gjoj, të përshëndes edhe unë, atëherë vetëm pak minuta më parë është përcjell për në banesën e fundit trupi i pajeti 50 vjeçares Drita Saliaj këtu në fshatin Gjerbës të Mallakastrës, e cila mbeti e vrarë ditën e diele, ndërsa trupi i saj pajet është gjetur ditën e djeshme, pra të martën, në një rezervuar i cili ndodhej rreth 7 kilometër larg banesës së shtetases në fjalë. Kanë qenë 3 autorë në fakt që kanë kryer këtë krim i makabër. Fillimisht ata janë paraqitur në banesën e shtetases në fjalë me synimin për ta vjedhur atë, e më pas janë hasur me rezistencën e zonjës Drita Saliaj, e më pas e kanë lidhur, e kanë mbytur me një shall dhe e kanë hedhur trupin e pajet në këtë rezervuar i cili ndodhet, sikurse e theksova, 7 kilometër larg nga banesa e zonjës. Njëri prej autorëve është edhe nipi i bashkëshortit të ndjerës, i cili, nëse operatori më ndihmon me pamje, shtëpia e të cilit pra ndodhet fare pranë banesës së shtetases Drita Saliaj. Është vetëm një mur rrethues që i ndan dy banesat nga njëra tjetra. Në këtë banesë që ju jeni duke parë në këtë pamje jeton edhe 16 vjeçari, njëri prej autorëve, prej 3 autorëve, i cili kreu edhe këtë vrasje makabër duke vrarë pra shtetase në Drita Saliaj. Në këtë banesë sot nuk ndodhet askush. Babai i 16 vjeçarit, sipas informacioneve, ndodhet i arrestuar, ndërsa mamaja e tij është larguar nga banesa ditën e djeshme pas ngjarjes së rëndë. Sot kjo banesë është e boshatisur. Ndërsa nga ana tjetër është banesa e shtetases në fjalë, e cila ndroi jetë pra gjatë të dielës pas vrasjes nga 3 të rinj, të cilët sikurse e theksova kanë qenë fillimisht brenda banesës me synimin për ta vjedhur atë, duke marrë parasysh edhe faktin që 50 vjeçare jetonte e vetme në këtë banesë, sepse fëmijët dhe bashkëshorti i saj ishin emigrantë në shtetin grek. 3 të rinjt mësojmë që pasi janë arrestuar e kanë pranuar krimin e rënd pra të bërë dhe kanë shprehur pendes përpara trupit grupit hetimor pas këtij krimi që ka tronditur padyshim fshatin Gjerbës, por edhe Mallakastrën. Pak më herët kanë qenë edhe shumë të afërm apo edhe banor të zonës, të cilët kanë ardhur pranë familjarëve për të shprehur edhe ngushëllimet e tyre, ndërsa kanë treguar edhe se si i njohin ata të rinjt, duke marrë parasysh faktin që të rinjt janë banor të kësaj zone, të bashkisë së Mallakastrës, dhe shprehen që të rinjt kanë qenë edhe më herët problematik, por që nuk e prisnin që një ngjarje e tillë të ndodhte me shtetasen në fjalë, ndërsa kanë kërkuar një dënim maksimal pra për 3 autorët, duke marrë parasysh faktin që 2 prej tyre janë edhe të mitur. E Qardinelda, unë falenderoj për këtë lidhje direkte. Falenderit juve. Mirë, shikues nderuar, do të ecim më tej me të tjera zhvillime. Një tjetër shtetas turk do dalë në gjykatën e Tiranës, i arrestuar me pasaport false kanadeze. Besar Baraktaraj do të na informoj më shumë. Besar, përshëndet, çfarë ka ndodhur? Përshëndetje, Gjoj. Pas shtetasit turk Harun Çelik, i cili u largua nga Shqipëria ditët e para të janarit, një tjetër shtetas turk, konkretisht Selami Shimshek, pritet të dalë para gjykatës së Tiranës për të njohur me akuzat e falsifikimit të pasaportes. Ai është ndaluar në të njëjtën ditë me mësuesin turk, ndërkohë vijon akuza ndaj tij, ku me 15 janar pritet të dalë para togave të zeza dhe të përballet me drejtësinë. Shtetasi turk para hetuesve ka treguar në fakt rrugën që kanë ndjekur për mbërritjen deri në Shqipëri dhe tentativën për të larguar drejt shtetit të Kanadas. Fillimisht ai ka treguar që një kushëri i tij i ka paguar paratë një shtetasi që nuk e njihte, me të cilin më pas ka udhëtuar drejt Kosovës dhe në afërsitë të parkut të autobusëve në Prishtinë. Ai së bashku me mësuesin turk që u largua nga Shqipëria, Harun Çelik, kanë qëndruar për disa ditë ku kanë siguruar dhe vizën kanadeze false. Më pas nëpërmjet doganës së Morines ata kanë mbritur në Shqipëri. Pas qëndrimit disa ditë në Shqipëri, ata kanë tentuar të largohen nga Rinasi në drejtim të Vjenës dhe më pas me destinacion përfundimtar shtetin e Kanadas. Ata u ndaluan nga autoritetet shqiptare, ndërkohë pritet që gjykata të vendosë lidhur me akuzat që rëndojnë ndaj tij. Pritet që të ketë ndoshta një vendim të njëjtë ashtu siç u dha dhe me shtetasin tjetër turk, apo do të ndryshojë. E qartë. Besarun falenderoj për lidhjen direkte. Faleminderit, Gjoj.
Mirë shikues, në orë do të ecim më tej, një tjetër kryebashkiak socialist rezulton me të kaluar kriminale sipas Partisë Demokratike. Pas Shkodrës, Vorës dhe Vallëdejës, PD ka kërkuar prokurorisë të verifikojë të kaluarën e kryebashkiakut të Mallakastrës, Qerim Ismailaj. Në kërkesën e sekretarit përgjithshëm të PD-s, Gazmend Bardhi, drejtuar prokurorisë së përgjithshme, specifikohet se Qerim Ismailaj ndodhet në kushtet e ndalimit për të kandiduar dhe për të zgjedhur në një funksion të lartë publik për shkak se dyshohet se ka qenë i arrestuar dhe i ndaluar në Greqi dhe se në periudhën 99-2000 ndaj tij është marrë masa e dënimit dhe dëbimit nga autoritetet përgjegjëse greke. Informacionet e Partisë Demokratike tregojnë se Ismailaj ka falsifikuar formularin e dekriminalizimit për shkak se pyetjeve nëse është ndaluar apo arrestuar ndonjëherë nga organet ligjzbatuese për kryerjen e një vepre penale, nëse është dënuar ndonjëherë nga autoritetet gjyqësore të huaja, apo nëse ndaj tij është marrë ndonjëherë masa e dëbimit nga një shtet i huaj, rezulton se është përgjigjur me jo, theksohet në shkresën e sekretarit të përgjithshëm të PD-s. Ndërkaq do ndjekim edhe fjalën e vetë të kryebashkiakut të Mallakastrës, Qerim Ismailaj, i pyetur për këtë çështje. Nuk kam asnjë lloj djenie, mi hapo për çdo lloj verifikimi. Partia Demokratike ka bërë një kërkesë prokurorisë për sa i përket një dëbimi tuaj të mundshëm në vitet 99-2000 nga shteti grek. Keni lidhje me? Keni djenie? Jam shumë i hapur për çdo lloj verifikimi të mundshëm. Unë punoj sekretar, kam deklaruar formularin e dekriminalizimit. Në shtator të 99-s ka filluar punë mësues në shkollë. Në policia për Asnjë rast vetëm. Absolutisht. Janë raste të cilat para dy javësh keni udhëtuar drejt Greqisë për 4 ditë. po patjetër. Ndofta është shkak. Unë kam motrën në Greqi, ka pasur problemet e veta familjare, sebepe familjare, baftiste djalin, ky është shkaku që kam një. Domethënë nuk është shkak për probleme. Asnjë lloj problemi. Zoti Ismaili, a jeni ndodhur në kushtet e ndalimit për të kandiduar në një funksion të lartë? Në asnjë rast dhe në asnjë rrethon tillë. Partia Socialiste ka vendosur të i drejtohet Komisionit të Venecias për dekretimin e Marsida Xhaferllarit si antare e gjykatës kushtetuese nga presidenti Meta, por për më shumë detaje do të na informoj kolegja Fiorella Beleshi. Fiorella, të përshëndes, duket se vjon mbetet një moll sherri çështja e gjykatës kushtetuese. Cilat janë të rejat më të fundit në këtë aspekt? Përshëndetje Gjoj, ashtu siç ishte paralemruar nga Partia Socialiste, që cila do ta dërgonte në Komisionin e Venecias edhe dekretin e presidentit Ilir Meta për antarin e gjykatës kushtetuese Marsida Xhaferllarit, ashtu ka ndodhur pasi gjatë ditës së dieshme Komisioni i Venecias e ka publikuar në faqen e saj edhe kërkesën e mazhorancës, ndërkohë që kërkesa është dërguar që para vitit të ri, vitit 2019 në 30 dhjetor, por pavarësisht kësaj në kërkesën shoqëruar nga ana e mazhorancës janë dhe 5 pyetje të cilat drejtohet për një opinion Komisionit të Venecias nëse presidenti Ilir Meta ka shkelur kushtetuesën duke mos thirrur antarin e gjykatës kushtetuese Arta Vorpsi për të betuar në institucionin e kreut të shtetit, por përveç kërkesës nga ana e mazhorancës, edhe presidenti Ilir Meta brëm në studion e Radio Televizionit Ora ka deklaruar se shumë brenda këtyre ditëve do ta dërgojë edhe ai një kërkesë në Komisionin e Venecias për zgjedhjen e 2 antarëve nga ana e mazhorancës në parlament pa garë, pasi kanë qenë vetëm 2 antarë në garë për të zgjedhur antarët e gjykatës kushtetuese. Do të jetë kjo një tjetër përplasje e cila do zhvendoset mes mazhorancës dhe presidentit në Komisionin e Venecias dhe pritet që pasi shqyrtimit të tyre të kenë dhe përfaqësues të Komisionit të Venecias, të cilët do të vinë dhe në Tiranë për të njohur më nga afër me fakte dhe me kërkesat e të 2 palëve, siç ka ndodhur dhe radhën dhe herën e shkuar për zgjedhjet 3 qershorit ku mazhoranca e kishte çuar për një opinion dekretin e presidentit Meta për zgjedhjet 3 qershorit. Faleminderit Fiorella për lidhjen direkte. Faleminderit juve. Mirë, shikues nderuar, do të ecim me tjera zhvillime. Presidenti Meta ishte në fakt i ftuar dje në mbrëmje në emisionin Tempora të Sonila Meçës, ku ka adresuar çështjet më të ndjeshme si kriza politike dhe konflikti në këtë aspekt. I vendosur të shkojë deri në fund betejës për mbrojtjen e kushtetutës, Meta thotë se qytetarët duhet marrin në dorë fatet e tyre.
Ilir Meta ishte i ftuari i parë për vitin 2020 në emisionin Tempora të Sonila Meços në radio televizionin Ora. Në intervistën e parë për këtë vit, kreu i shtetit i dha përgjigje shumë çështjeve ndërsa përplasej me shumicën, duket se vetëm sa shtohet. Kushtetuesja do t'i përballë sërish qeveri presidencë në Komisionin e Venecias. Edhe unë si president i Republikës do t'i drejtoj pyetjet e mia dhe Komisionit të Venecias lidhur me 2 votimet që ka bërë Kuvendi i Shqipërisë. Kur? Keni një... Antarët e gjykatës shtetuese. Patjetër. Afat në çështje ditët që ditësh? vijnë. Po s'kam asnjë afat detyrues, por e kam bërë të qartë që nëse ata do bëjnë këtë veprim, atëherë unë do bëj këtë veprimin tjetër. Ilir Meta është i bindur se kjo shumicë kërkon të kap edhe gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese edhe ajo të kapet në mënyrën më flagrante, pa kapje kështu pa terezi fare, kapje dhunshme, rrëmbim. Por një gjykatë kushtetuese totalisht e kapur është treguesi i asgjësimit të plot të shtetit të së drejtës në një vend dhe është thirrje për revolucion. Por a ka frikë Ilir Meta për shkarkimin e tij? Po më shkarkoj çfarë fati politik po bën gjykata kushtetuese këtu më? Nëse gjykata kushtetuese do bëj këtë akt, gjykata kushtetuese do të shpallë eliminimin e vet politik, moral, kudo para gjithë njerëzve. Për çfarë do më shkarkoj më gjykata kushtetuese? Kam bërë akt tradhtie ndaj Shqipërisë, ndaj Avdheut, për çfarë? Për çfarë? Për çfarë do më shkarkoj? Për çfarë shkarkohet presidenti? E para e presidenti shkarkohet kur janë 94 vota në parlament, ata kanë 82 vota. Kreu i shtetit thotë se nuk ka asnjë opsion për largimin e tij nga presidenca. Dorëheqja e zotit Meta do të ishte një tradhti e hapur, flagrante dhe pafalshme ndaj Shqipërisë dhe ndaj kombit shqiptar. Dorëheqja e zotit Meta mezi do të pritej nga të gjithë armiqtë e Shqipërisë, të cilët i mban në një presion të madh kjo sjellje e zotit Meta. Ndërsa Ylli Manjani thotë se opozitës i mungon Ilir Meta, kreu i shtetit ka një tjetër përgjigje për të. Opozita shqiptare ka nevojë për Ilir Metën. Ka nevojë për Ilir Metën, politikanin Opozita ta zgjidhë vet punën e saj. E në këto kushte, kreu i shtetit e shes zgjidhjen tek referendumi popullor. Sistemi demokratik na ka rënë. Pra qytetarët nuk kontrollojnë më politikën, nuk kontrollojnë më institucionet dhe këtu ka rënë gjithë sistemi dhe ka rënë e gjithë llogaridhënia e institucioneve dhe klasës politike. Dhe vetmja rrugë për këtë është vetëm një. E theksoj edhe një herë tjetër. Është që çdo qytetar i Shqipërisë të kërkojë referendumin. Ky është i vetmi instrument Një histori sa preksa që dhe interesante vjen nga Vlora, një djalë 12 vjeçar që u hodh në koshin e mbeturinave nga prindrit e tij biologjik, është gjetur dhe është birësuar nga një familje rome dhe 12 vjet më vonë kjo familje është bërë streja e tij mbrojtëse. Ky është Isaelo Xhemali nga Vlora. Prindrit e tij biologjik e hodhën në koshin e plerave kur ishte ende foshnjë, por në momentet më të vështira të jetës së tij, fati e ndeshi me një zotëri nga komuniteti rom, që i zgjati dorën duke e marrë në shtëpinë e tij. Sot Isaelo është 12 vjeç. Ai shkon në shkollë, mëson shumë dhe tregon se prindrit që e birësuan i do pafund. Kur e mësoi se ishte i birësuar, ai nuk e besoi, por më vonë e kuptoi rëndësinë e familjes që e rriti dhe është krenar për të. Sado në kushte të vështira ekonomike, Isaelo i di sakrificat e prindërve të tij dhe mundohet që çdo ditë t'ua shpërblej duke mësuar. Më duku me pabesueshme, po pastaj e beshova. Dhe ja, në asë një, asë nuk i kam parë në njerë, një vetëm këta që më kanë, që kur i kam hapur sytë për herë të parë, vetëm këta kam parë. Kështu që këta mbetën familje. Deri më sot, prindrit biologjik nuk e kanë kërkuar, por Isaelo thotë se sërish do të zgjidhte të jetonte me këtë familje që e rriti, pavarësisht se nuk i përket këtij komuniteti. Ndërsa babai që e birësoi, Leonard Xhemali, rrëfen momentin kur e gjeti. Aty të kazanit të këmë mblidhem kanashët, shikoj fëmin bërda, këmë bërua me losh, ishte e vogët. E pandeva si ku ishte maqe, po ku shikoj fëmin me i kutruri kokës. Me eri keq, zura kjava. Si e ka nërur, thashun. E odha me gjaketën time e vesha, e odha poshtë do me kaura e soda shpi. Familja Xhemali e përbër prej 7 antarësh, mbjeton duke gërmuar çdo ditë në përkoshat e plerave të Vlorës,
Edhe Isaelo angazhohet duke mbledhur shishe për të ndihmuar familjen, sa po mbaron mësimin apo në ditët e pushimit.